Gjykata e krimeve të rënda dënoi me 9 vjet burg Taulant Haxhirajin, kreun e grupit kriminal të cili në vitin 2016 u sekuestrua 2.4 ton kanabis. Në vendimin e dhënë këtë të hën, gjykata dënoi me 8 vjet heqje lirie Shkëlqim Koçiajin, 8 vite Majrus Bajramin dhe 4 vite Gjovalin Bacon. Të gjithë të pandehurit përfituan nga gjykimi i shkurtuar, duke ju ulur 1/3 e dënimit. Nga hetimet e prokurorisë rezultoi se Taulant Haxhiraj kujdesej për parcelat me kanabis të Mojsi Habilaj. Për këtë, ai bashkëpunonte me efektivin e policisë Renato Avdyli, i cili tashmë është shpallur në kërkim.